Fortunturi. Sot kisha në të dielën e katërt të kreshmës na sjell në vëmendjen ton figurën e Shën Ioanit të Shkallës, një ndër etrit e mëdhenj o shënar të kishës son, asket dhe at i shkretëtirës e Egjiptit të shekullit të 67. Një shembul dhe mësues i fuqishëm i ushtrimit shpirtëror, por një kosisht edhe shkrues i librit të shkallës së virtyteve, për të cilit mori edhe mbiemrin e ti si Shën Ioani i Shkallës. Përvoja e ti hyprurëse ishte një ndemese madhe për shumë breza, për shumë shekuj deri sot, për të krishterët të klerikë dhe laik të jetur për prokopi shpirtërore. Referimi i një figure të tillë është fuqizim për ne sot në kohën dhe fushën e ushtrimit ton shpirtëror, ushtrimi cili përfshin në disa drejtime paralelisht, privimin e disa ushqimeve, pendimin dhe rëfimin, vetë përmbajtjen, durimin, thellimin e besimit, lutjes, dashuris dhe të tjera. Mes tyre për zgjodha që të meditojnë për pak kohë rreth lutjes dhe ushtrimit të saj. Shën Ioani i Shkallës e quan lutjen nënën dhe burimin e virtyteve. Dhe kjo sepse bashkimi ynë me Perëndinë na bën të mundur në njerëzve të përfitojmë vlerat hyjnore dhe virtytet. Lutja është përkufizuar si një dialog me Perëndinë, dialog qetësie mbajtur në qetësinë e zemrës. Lutja është ngritja e mendjes dhe e zemrës tek Perëndia. Është qëndrimi ynë në prani të Perëndisë. Është vetëdija, kujtimi i përhershëm i emrit, fuqisë dhe dashurisë Perëndisë. Lutja na krijon kështu një marrëdhënie të gjallë me Perëndinë, me krijuesin dhe shpëtimtarin tonë. Si qëllim i lutjeve tona, ne kemi bashkimin me Perëndinë për të bërë të aftë të përmbushim dëshirat e tij dhe të zbatojmë porositë e tij. Në këtë marrëdhënie me Perëndinë, ne duhet që të hapemi, duhet të pranojmë, presim, por edhe të dashurojmë. Këto hapa aftohemi jo thjesht që t'i përmendim, por që t'i përjetojmë. Dhe që t'i përjetojmë, ne do duhet që të jetojmë me seriozitet dhe sinqeritet këtë lidhje me Perëndinë. Nuk mund të ketë një marrëdhënie serioze me Perëndinë në qoftë se ne nuk e lejojmë atë të depërtojë brenda në thellësinë tonë. Vetëm kështu ai mund të vijë dhe të banojë, pra vetëm nëse ai do të depërtojë në thellësinë, në skutat më të thella të qenies sonë. Dhe në vazhdim, kur ai do të banojë brenda, atëherë ai do të pastrojë, do të fillojë që të na pastrojë dhe të na udhëzojë dhe të na transformojë në përngjasim me veten. Dhe kështu të na shenjtërojë. Vetëm kështu ne do të pranojmi në mbretërinë e ti. Jo çdo njeri që thot, o Zot, do të hyjë në mbretërinë e ti. Por do të hyjnë ata që kryejnë vullnetin e ti, që zbatojnë porositë e ti. Kështu në lutjet tona nuk mjafton vetëm fjalët dhe mendimet, por duhet edhe zemër. Pra duhet që ta dashurojmë Perëndinë, por njëkohësisht edhe t'i përgjigjemi atij. Madje sipas shenjtorëve, thuhet se është e rrezikshme të lutemi Perëndisë nëse ne nuk jemi gati dhe nuk kemi akoma mendimi për t'u përgjigjur atij dhe për të ecur në rrugën që na udhëzon lutja. Dhe me të vërtetë, si mund t'i lutemi atë ynë pa e përjetuar Perëndinë pra si atë, apo si të themi u shenjtëroft emri yt pa e shenjtëruar me fjalët dhe me veprat tona, apo si të themi artë mbretëria jote, u bëftë dëshira jote, apo dhe falna e fajet tona, nëse ne nuk jetojmë si pasë vullnetit dhe porosive të ti, kështu lutja jonë serioze dhe e sinqert, do të na bëjë që të ndryshojmë veten tonë, gjë që do të ndryshojë si rrethanat, ashtu edhe të tjera që ndodhen rreth nesh. Dhe nëse ne nuk kemi dëshirën për të ndryshuar vetë vetën, duke përmbushur porositë e Perëndisë, atëherë ne nuk do të kemi arsye dhe as qëllim për të lutur. Sot, të dashur vëllezër dhe motra me Krishtin, ftohemi që të ushtrohemi në lutje, duke i ngjar atletit të lutjes që ne kujtojmë sot, i cili na jep edhe një këshill mjaft të vyer
në ushtrimin e lutjes. Dhe i thot, ashtu si një fëmijë mëson të ecë duke ecur, kështu edhe një njeri mëson të lutet duke u lutur, duke besuar në ndihmën e Perëndisë. Dhe leti bashkojmë dijen bashkë me zemrën në ushtrimin ton të lutjes, dhe që lutja jonë të jetë frytë dhënëse dhe shenjtëruese për ne. Amin.